Kallzoj rastin me pizzeri që kena pas. Na e kishim pizzerinë tonë, një shok shqiptar, i Shkupit pa emër, kish një pizzeri në New Jersey. Më me thonë, pi te unë kishte një sahat larg, me kerr. Boni telefon, s'po ja përmeni emrin edhe atij se ti e njeh, boni telefon, kushëri e kam, Adnan tha, i duhet, tha, punëtor për një kohë, tha, se kam i të keq. A unë e fola me vllazni, thash, hej, thash, a jeni dakord unë shkoj t'i ndihmoj? Tha, po. A unë e pi në shpi, një saat e gjysë, një saat e gjysë me trafik në azi kënë herë, me shku atje. I thash unë atij, thash, në dëgjo, thash unë namazin e baj, thash xhumane, do të me shku me fala, a kupton? Po, da. S'o problem. Ishte ai edhe një partner e kish një kines. Edhe nejse, punova të mërkurën, punova të enjten, namazet i bojsha në podrum qashtu, erdhe xhumaja. Xhumaja, subhanallah, e ki pa në botë, kur falet. Kur është ma vala më e madhe e punës. E qartë, po. Ku të shkojsh e ki qëket? 12, 12 e gjysë, një, kejt vinë me hongër buk. Edhe u bo kallabllëk i madh aty te pica. Edhe unë ja bona gati shka pata me bo, bom, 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 ja po pregatita, edhe që ashtu një, thash, tu pregatit për më bo xhumës edhe se disha ku ka me konë xhamia aty afër, a kupton, a ka me konë 20 minuta, 15 minuta, edhe nuk e disha sak kur e falin, se ja e falin një, ja e falin një e gjysë, a kupton? Thash atina, thash, shoq, thash, unë u bona gati, po shkoj. Jo, më duhet, thash, e kena pas muhabetin, shqiptarëm të fola. Jo, be, dush me nejtë këtu. Thash, jo, jo. Thash, unë nuk nej te pizzeria jeme. E thash, jo, te qetërkujt. Thash, jam të shku, thash, të falja, thash, kthejna. Thash, një saat, një saat e gjysë, varë, thash, pi hutbës, a kupton, pi, jo, jo, s'munesh me dalë. Unë, unë e kum shku mi nimu. As nuk isha punëtori ati. Po, të. Jo, tha, nuk mundesh me dalë. Thash, o, vëllai mirë. Thash, unë jam të shku. Ama thash, jam të kthy prap. Ama thash, ti që ti e fol, thash, unë nuk s'kthejna prap mo. Po, dhe. Ja nisi e dim bashkë kështu aty. Edhe ka peka, të thash. Që ku i ki, thash, për të mirë. Edhe mas më ka thirrën, hajde merri pare, thash, s'më duhen, thash. Maj, thash. Në të gjinët. Po, në të gjinët atje. Edhe këti kusherini që kam qoj atje, e mona thash, o kush, thash. Thash, a i ki kazu, thash, në falmi, thash, o vëllai mirë, thash, në E ne, s'mujna, si dhe ma gjumon, thash, s'mujna me lana, kupton? Po, dhe, po. Po bi kum gëllë, po thash, se di shka. Thash, që sot thash edhe një mos më qa. Kështu që, shqiptar, ka pas raste që kum punue në 2007 mas e kena shi pizzerien, kum hi me një vend, se kisha që unë kum pas qef ndërtimtari, kështu ati, Shkon për dorë, a kupton? Edhe gjithmonë kisha qef mu lidh. Edhe nisa me punu izolimat shtëpisë. Të parën ditë që kom pas intervju, do më thonë intervistën që kom pas, tha kush i edhe i kazova, thash jam Adnani, që që që, thash, para se më ja fillu, thash, që është jam të veç ala maraba që shia, apo me bosin. Thash, po të kalloj, thash, xhumon. Thash, ja e marr pushim, ja po në gjysë dite, thash, ja, shkoj e fali xhumon edhe kthejna, qysh dush ti. Tha, pse? Thash, unë jam musliman. Po tha, që ku kina muslimanin tjetër, tha, s'na ka thonë kur njerëz. Merr keq, tha, edhe mu bo sikur jam të nxjerr keq atë tjetrin, apo thash, unë këshir, unë jam të fol thash për veti. Thash, nuk e di për tjerët. Jo, tha, po më pëlqen. A di ç'm tha? Qysh dush ti Adnan Banja? Qysh të të vjen mas mirë ti? Amerikan, a? Po, dhe, po. Qysh të të vjen mas mirë ti? Dash hajde, dash mos hajde, dash hajde puno pak, shko fale xhumon kthe, qysh dush ti? Do më thonë, ma lan dorë tem, a kupton? Po, dhe, po. Edhe kom pas shumë raste qështu, që Të respektojnë. Shumë. Do më thënë, amerikanët nuk janë kundër fesë islame, apo jo? Abe, Tash ne mundësh me gjetë në racist, Ajo, normal, a kupton, popullat e madha, a kupton, ti këtu ki e Po, këtu shqiptar, po. E, amon unë s'kum has. Po, dhe, po.